86. Tetëdhjetë e gjashtë. Questions, past tense 2. Pyes e shkuar aty. Pyes e shkuar 2. Pyes e shkuara 2. Which tie did you wear? Çfarë kravate vure? Çfarë kravate vure? Çfarë kravate vure? Which car did you buy? Cilën makinë ke bler? Cilën makinë ke bler? Cilën makinë ke bler? Which newspaper did you subscribe to? Në cilën gazetë je abonuar? Në cilën gazetë je abonuar? Në cilën gazetë je abonuar? Who did you see? Kë keni parë? Kë keni parë? Kë keni parë? Who did you meet? Kë keni takuar? Kë keni takuar? Kë keni takuar? Who did you recognize? Kë keni njohur? Kë keni njohur? Kë keni njohur? When did you get up? Kur jeni ngritur? Kur jeni ngritur? Kur jeni ngritur? When did you start? Kur keni filluar? Kur keni filluar? Kur keni filluar? When did you finish? Kur keni pushuar? Kur keni pushuar? Kur keni pushuar? When did you wake up? Pse jeni zgjuar? Pse jeni zgjuar? Pse jeni zgjuar? When did you become a teacher? Pse u bët mësues? Pse u bët mësues? Pse u bët mësues? Why did you take a taxi? Pse morët një taksi? Pse morët një taksi? Pse morët një taksi? Where did you come from? Nga keni ardhur? Nga keni ardhur? Nga keni ardhur? Where did you go? Ku keni shkuar? Ku keni shkuar? Ku keni shkuar? Where were you? Ku keni qenë? Ku keni qenë? Ku keni qenë? Who did you help? Kë ke ndihmuar? Kë ke ndihmuar? Kë ke ndihmuar? Who did you write to? Kujt i ke shkruar? Kujt i ke shkruar? Kujt i ke shkruar? Who did you reply to? Kujt i je përgjigjur? Kujt i je përgjigjur? Kujt i je përgjigjur?